E të dashur me që rikëthyem për biseduar me bashkëbiseduesin që e kemi tëftuar për ditën e sotshme dhe unë sot kam tëftuar një figurë shumë dimensionale në fushën e muzikës, bëhet fjalë për profesorin Naser Dula, i cili së fundmi ka publikuar edhe një videoklip, edhe ne do të kemi mundësi të flasim edhe për jetën e tij artistike. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion e emisionit tonë në vikend. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Është nëcit ju kemi sot të flasim për shumë çka. Faleminderit. Me qenë se për herë të parë jeni ftuar i imi në emisionin tonë në vikendu, kam dëshirë që për gjithë shikuesit e emisionit tonë, për ata cilët nuk e din ndoshta që nga fillimi deri në fund si ka ecur karriera yte, dua të di se si ka lindur dashuria yte me gitarën ose kontakti yt i parë me gitarën. Kam det veçantë që të kthehem në këtë studio pas shumë vite me radhë. Po, unë në qëtë nga fëmjeria dhe më thënë kam qenë lidhur shumë me gitarën. Gitara më ka përqyre kur kam pa në televizion në atë grupe që kanë qenë të njohura të Kosovës edhe të Maqedonisë. Po si që më kujtohet një gjëzim që ishte me gitarën, me vark, me Nazim Belicën, këngëtarin nga Struga. Edhe atë që pëlqej tingu dhe gitarës mu në këngë të ti që kishte, fillova të lumtoj ku ta qenë një gitarë. Dhe gitarën ashtu Prishtina ka pas në kohë qytetore të muzikore, e kam blerë si në Zanës kam qenë duket klasës ashtu 7 apo 8, dhe si autodidakt mësova pak nga një mësuesi aty që ishim në shkollë. Mi po e vazhdova shkollën e muzikës në Prizren, dhe aty mor hapet e para në mënyrë profesionale, dhe më pas vazhdoj dhe më thënë dëshira ime dhe të shkoj në fakultet. Kam mbaruar po njështu në Akademinë e Muzikës në Prishtinë, edhe masterin tash shumë shpejt e kam mbaruar dhe më thënë mas lufte. Kështu që kjo ka qenë hapet e para që unë e kam zgjedhur gitarën dhe vazhdova që ta kem si profesion prej atë deri më sot muzikën. Muzikën. Më trego cila ka qenë kënga juaj e parë kompozuar. Kompozuar, më fal. Unë si maturant kam kompozuar këngët, kam bërë muzikë shpesh në mbrëmje rinore që kemi pas në atë kohë, në konviktet që banojshim. Në konvikt ka qenë jeta kulturore shumë e ringjallë, se kishim në Zanës nga gjitha truhet shqiptare, nga Kosova, për shembull, nga Presheva, Maqedonia. Dhe aty fillova me një këngë të krijoj, kur mbarova maturën në vit parë të fakultetit, isha edhe antar i korit profesional në atë kohë të televizionit të Prishtinës, dhe aty fillova këngën time të parë, Të lutem Anita. Ka qenë një këngë kështu për mu jashtëzakonisht e mirë. Në atë kohë kam qenë një djalëri që kam udhëtuar shpesh me autobus, se nuk ishim si tash që kemi kushtet, pavarë me qenë me makinës të më radhë. Dhe isha në atë kohë mysafir me një takim i ka qenë nga aktori Synaj Raqaj. Ishte hiti i javës kënga, dhe kur shkojshë tash në shtëpi në autobus, më shikojshin ato shokët dhe shoqë që kishe, ta ki dalë, kështu të... Për mu ka qenë një knasi që prej këtij momentit unë ka vazhduar të krijoj, më thonë çdo vit me radhë. Pra kënga e parë ka qenë kjo, mandej ka filluar për fat keq televizioni Prishtinës është mbyllur në vitin 1990, dhe mu këtë televizion i ka hapur dyert të gjitha kantautorëve të muzikës zbavise popullore kosovare. Dhe unë kisha fat në atë kohë të bashkëpunoj këtu në Maqedoni, në televizionin e Maqedonisë. Për herë të parë më ka pranuar Ismail Hoxha, ka qenë në atë kohë këtu, dhe më kujtohet Ahmet Mehmeti, regjisori Afet Miftari. Po mbi gjitha këtu kam gjetur njerëz shumë profesionistë, ishte në atë kohë Skender Raufi, e shumë tjerë nuk mund t'i kujtoja. Andaj këtu kam marrë një karrierë të plotë, diku që nga 90-ta ndej në vitin 2007 kam qenë aktiv në këtë televizion. Në këtë televizion. Po më tregoni çka e dallon gitarën klasike nga stilet e tjera të muzikës, sipas ty? Gitara si zakonisht është në dy format apo modele. Është ajo klasike e cila është për të mësuar, domethënë hapat e para, sepse i ka telet plastikës, edhe telet plastikës domethënë nuk e dëmtojnë mozën e gishtave.
Kurse ajo akustike elektrike ka më të telet që janë të metalta. Më thonë, kjo telet metalta më shumë ti preferohet më sikur mësohet kjo klasike. Pra dallimi nuk është shumë i madh, por është nga tingulli. Se tingulli me telet plastike është pak më i butë, kurse ato që është metal është pak më i fortë. Përndryshe kanë njësoj 6 tela gitara që ka si kjo akustike, si kjo që është klasike. Po, pse vendosët themeloni shkollën e gitarës Vihuela? Shiko... Dhe cilat kanë qenë ato me problemet që keni hasë më së shumti normal gjatë themelimit? Unë tash dhe pak më pare se televizioni Maqedonisë më ka dhënë një hapësirë shumë të madhe si kantautor. Ndërsa kam jetuar edhe këtu, kam qenë ndjekur në atë kohë nga okupatorin, nga Ushtria, kam jetuar Shkup gjithsej diku 3 vite me radhë. Dhe për këto 3 vite unë kam bërë shumë këngë këtu, në atë kohë ka qenë kasetat, ishte me radhë. Dhe kjo arsye pse unë kam mbujtur nga okupatori, domethënë nga mbarimi i luftës në Kosovë, nga çështja më shumë e fanatizmit dhe dëshirës time të madhe, unë kam hapur shkollën e parë të gitarës që është ende sot në vitin 2002, që si vjeti mbush 23 vite, dhe që nga ajo kohë deri më tani unë i kam hapësuar diku mbi 750 gitaristë të rinj. Është një nder për mua dhe privilegje. Me çfarë problemesh jeni ballafaquar në themelimin vitin e parë? Ka qenë emri, sepse ishe pa njohur në Prishtinë, në atë kohë kur veç ne jemi shkëput nga televizioni i Prishtinës, kanë kaluar diku rreth 10-12 vite, mirë po, këtu kur isha në Shkup, kam punuar në shkollën Liria dhe kam mbajtur edhe disa kurse për gitarë, edhe në Shkup dhe në Tetov, dhe në atë kohë që kanë qenë këtu refugjat, se unë isha vetë një pjesë refugjati në 98 dhe në 2001, kur jam kthyer, kam mbajtur kurse dhe më ka njohur shumë mica që kanë qenë këtu refugjat nga Prishtina. Dhe kur shkova atje disa klient edhe në fillim dhe mandej u bë kjo shkolla shumë e njohur. Dhe tani jemi, mund të themi, në shkollat më të njohur në Prishtinë. Tu që është për mua një kënaqësi, ka pas sfida normalisht, gjithmonë po t'jesh me menaxhu një shkollë private ka shumë obligime, por duke falendëruar miqve të mi, në rend parë mediume si Televizioni i Kosovës që na ka bërë shumë emisione për shkollën tonë, ku kam fituar një karrierë marketing për asaj, dhe institucionet si Komuna e Prishtinës dhe Ministria që na ka përkallë si shkollë. Tani jemi komod, tani kemi edhe festivalin, shkolla e ka festivalin ndërkombëtar të gitarës dhe ka për fëmijë. Kështu që po të kthehem rapa, ka qenë vështirë, po tash jam komod, po më duket që i kam harruar gjithë ato. Kjo është. Tani rinia kanë shumë më lehtë, po mendoni që të miren me këtë fushë. Sepse më vetë se e kanë më lehtë të zgjedhin, ndërsa dikur ka qenë problematike sepse edhe nuk ka pas. Shiko, tani për nga ka është dalur rrjetet sociale, Facebooki, Viberi, WhatsAppi, kështu me radhë, Instagrami, tash mësohet manit me gitarë. Unë kam pas edhe disa leksione apo orë private që kam zhvilluar edhe me online. Nuk kam mujt dikush marrë prej PS, po e zonë prej Gjiliani largë dhe i kam kriju aty mësimin online. Tash është shumë lehtë, ose mund ta marrësh ndonjë pjesë në gitarë, libër. Unë përndryshem edhe autori i parë i librit për gitarë, i cili përdor libri jam në gjitha shkollat e Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë. Nga viti 2000 e kam botuar, duke falendëruar shumë miku tim i cili nuk është në këtë jetë, Enver ka qenë, si të them, Enver Maliqi, indjeri. Ai më ka sponsoruar librin e parë, në atë kohë më ka njohur një kolegu jam i dashur, Arjan Kaliu. Dhe që nga ajo kohë fillon libri jem që tjetë në për shkollët të tjera. Tash në këtë vit jam duke botuar librin e dytë. Dhe në atë kohë kur kemi marrë një pjesë në gitarë, nuk e mujt me shikun YouTube, s'ka pas. Tani shumë lehtë, çdo pjesë që është klasike në libër është në YouTube. Dhe mundet shumë lehtë nxënësi që të ketë për të mësuar edhe në shtëpi kur shkon nga YouTube atë pjesë që ka. Po, më tregoni të lirë suksese që ju bën më së shumti krenar si pedagog. Sukses që kam mujt me bo diçka me talentë, që i kam mësuar, ndërkohë çështja nuk ka qenë shumë materiale sa ka qenë çështja e kënaqësisë shpirtërore. Po ti kesh mbi 700 fëmijë që me pas kontakt me ta,
është pasuria e madhe. Dhe mua të nxënës sot janë bo edhe gitaristë mirë, janë bo edhe pedagogë të muzikës, janë bo shumica edhe biznesmena, për shembull, afaristë. Mos them X firma që janë në Kosovë, pishovi fëmijë që janë menaxherat mirë, se kanë marrë muzikën si hobi. Muzika është pjesë e jetës. Pra kjo ka qenë, është një pasuri dhe kënaqësi që unë e kam bërë nga viti 2001 në Prishtinë deri më tani. Po më tregoni si ka ndryshuar skena muzikore në Kosovë që nga vitet e 90-ta deri më tani? Kështu, tani them nga çështja e kriterit, edhe televizioni ju njësoj, ka pas kriteret edhe ka ende kriteret, sa e di unë. Në atë kohë, po të kishin gjëzu, unë që kam pas këngën e parë në vitin 1989 në Prishtinë, i dash të kalon shumë komisione, për të blesuar kënga është apo nuk është mirë. Tani ka ndarë produksionet që janë private, që aty ma pak ka kritere. Unë mendoj se tash është tregu më i hapur, është më i lirë, është më i mirë, dhe mund të them me një përgjegjësi të madhe, sot kemi shumë artistë, talent të ri, cilët vërtet ndoshta janë edhe më të mirë se ata që janë më të vjetër. Sepse stili muzikor është një stil i lirë, i cili njeriu sot edukohet me mediume të ndryshme, ose me Instagram është më radhë, kurse gjërat që është më vjetër është pak më klasike në atë kohë. Kështu që realiteti është kjo që ne kemi, mos them këtu në Shkup, ka pëlqyer shumë Leonora Paloska, një këngëtare e mire, edhe shumë tjerë mos e ke, po mos flasim për grupin që është më i miri në këtë shekull, është Rita 5 për mua. Jo patët gjatë karrierës tuaj patët edhe një pauzë. Po, në më thënë, shkollën e kitarës kam themeluar në vitin 2001 në Prishtinë, kurse në vitin 2012 kam themeluar shkollën e muzikës shtetërore në Ravec, se unë jam i Ravecit për ndryshe, edhe që nga ajo kohë më është dhënë besimi që të jem drejtori kësaj shkolle. Edhe si drejtor jam munduar që të përkraj këtë shkollë, që të krijoj partneritet të shkollët që janë shtetërore nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, edhe që të punoj, kam një orkestrë të shkollës atje në shkollë që punojmë, kemi marrë pjesë aty në shumë koncerte dhe kemi një festival që është në shkollën e muzikës në Ravec, Do Re Mi Unë Ti, klasik, ku marrin pjesë gjitha shkollat Kosovës që janë nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia. Kjo ka qenë një punë që unë jam angazhuar me punën profesionale. Por si do të qoftë kam parë që jam pak gabim, sepse kush ishte arsyeja që u riktheve sërish? Po, kanë qenë fëmijë dhe bashortja ime ka qenë. Ajo shpesh i dëgjon këngët e mia në YouTube, unë kam qenë pak pasiv. Edhe kam menduar që drejtori duhet me qenë atin, e kam marrë një mendim shumë jo të mirë nga unë, po jo qëllim, po pa qëllim. E mendova se drejtori duhet me qenë pak truhet nga skena, mi për kom pa që është një gabim i madh. Dhe unë ju premtoj gjithë adhuruesve të mi, unë kam adhurues që janë mosha të ndryshme, që tani më tuti do të jem mas pakun nga një në vit do të kemi një projekt të ri. Super. Ju keni edhe albumet e juaja, më tregoni cila është njëra ndër këngët që ju pëlqen më së shumti? Unë kam dikur 4 albume dhe një video projekt. Albumi ka qenë i pari imi Tokela është e Kosovës. Ka qenë një album i cili është ka pas tematik për Kosovën. Në atë kohë Kosova vitin 90 ishte rëbruar. Dhe kur kam pas xhirimin e parë në vitin 90 nish më kujtohet një njeri shumë i gjatë, tani nuk është mesin tonë, Siria Imami. E ka hulumtuar titullin e këngës dhe kur më ka pa veç ka filluar me çajt dhe unë thash çka u bë kënjë, tha Kosova do të fiton thotë. Duhet bunit fort. Siria Imami ka qenë adhuruesi i muzikës, ka qenë tu gazetari i njohur. Thoshte inshallah po jemi rrezik. Kam e fitu. Dhe po të ishte gjallaj e kisha përqa, po tash inshallah është në parajs. Shpresojmë. Mandej albumi i dytë ka qenë zakonisht Eja se të pres, ishte me muzikë popullore ashtu të kombinuar. I treti ka qenë albumi Besom të dua dhe i katërt ka qenë Më shiko. Prej të gjitha këtyre 4 albumeve këngët i kam pas hite shumicën prej tyre. Ndër ata mund të veçoj këngën Dashuria një shkon, e cila ka qenë një hit i vitit në Maqedoni. Unë me këtë këngë që kam qenë njohur kam pas rase me bo disa koncerte edhe me Ritën 5, që i respektoj shumë si kolegi, kam miq familjar.
dhe për mua ata janë një grup shumë fanatik që e mbajnë veten, që janë shumë të fuqishëm dhe janë shumë me vlerat të larta profesionale. Mandela kam pas këngët që janë për grybetin, për shembull, këngët që kushtohet atyre që janë nuseve që kanë nejtë shtëpi, kurse burrat kanë shkuar atë kohë me zezë, kanë mujt më kthy. Kam bërë një këngë që kam muzikuar shpesh në Teto, për shembull, një lokal nuk e di si më quhet atë kohë. Dhe kam bërë këngë që janë me tematikat më shumë të dashurisë me radhë. Pra kam qenë një këngëtar që i kam kënduar gjithmonë dashurisë, paqes dhe armërisë. A ke ndonjë këngë që e përshkruan vetën? Ka qenë, thash pak më parë, dashuria një e shkon, që unë këtë këngë e kam bërë në video spot, në atë kohë ka qenë Afet Mjeftari, regjisorin Indjerit, tash nuk është. Dhe unë e di që këtu ka, po nuk është digitalizuar ajo pjesë digjitale. Po të kisha pas fat me pas atë këngë, ndoshta isha qenë shumë i lumtur. Do të kemi mundësi nështë në herë tjera me kërku si është mundësia me marrë atë këngën nëse është. Shpresojmë që ndoshta edhe do të gjendet ajo këngë. Më tregoni si ishte përvoja e bashkëpunimit me emrat e mëdhenj të humorit shqiptar? Kështu unë me humoristët që kanë bërë video projektin ka qenë Gjebat Leze Qena, Migja Ram, Ademi Kollovci dhe Luan Daka. Me Gjevat Leze Qena dhe Cimën dhe Lece, unë kam bërë raste me bo muzikë, kur kam qenë si student, vite të 89, më kujtohet se sot ka qenë Fakulteti Filologjik, ku unë isha si këngëtar me disa kolegë të fakultetit, dhe këta e kanë boluat pjesën humoristike në atë mbrojmje, kur ishim mira student në atë kohë, të konviktet e qendrës rinore, ka qenë qendrës studentëve. Dhe këtu Gjevat Qeni ishte këmgu që më thatë, të lutem je djali im nga sot, po du me të pamë shtëpitë unë në drejkë. Edhe unë thashë, unë nuk e njifësha Prishtinën shumë në atë kohë isha viti i parë. A i kishë panesë për fundi konvikteve, po thashë, a ka mundësi mu taku në një vend që është të njopër se së diko ki panesë. Oke, edhe takojme të koha. Edhe të nesëm e tajmë, tha mos dreko, do t'jesh drejkë të une. Edhe aty kemi dreku, edhe kemi darku, kemi bërë një bisedë, edhe më ka thonë të lutem unë e kam nevojë për ty, sepse je këngëtari i mirë, unë e kisha më shumë nevojë për atë, sepse më ka njohur me shumë artistë që kanë qenë të mëdhenj. Edhe që nga ajo kohë, derisa ka vdek Gjevat Qena, unë e kam qenë mik familjar, unë e kam pasur prind bashkë me Lezën ato. Ata nuk kanë pasur djemë për fat keq, e kanë pasur një vajzë të adaptuar, ndoshta ajo madhi është lidhur me mua, kam qenë i ri. Edhe i kohët që ta të vinë edhe në Hengo, ku kam pas në familje të më radhë. Pra unë e kam përshtypje të mirë shumë me këta dy figurat të mëdhej. Edhe me Luanin kam pas ndoshta kontakte, po me këta tjerë shumë më radhë. Pra kjo ka qenë që unë e kam bërë atë video projektin, i cili ka qenë shumë i suksesshëm. Më ka sponsoruar në atë kohë, jam shumë i njohur Sharturisit Lazim Destani. Edhe prej atyre unë kam qenë edhe një këngëtar i njohur në diasporë, sepse vërtet ka qenë një video projekt shumë i mirë në atë kohë. I ka përmbledhur gjitha këngët që kam pas unë të mirë në atë kohë, është më radhë. Shumë mirë. Më tregoni se çka ju shtyn të punoni ende me kaq pasion edhe pas kaq shumë vitesh? Unë nuk mund e pa muzikë. Tash dikush ato të është formula e njëjtë. Jo, unë në shtëpi kam edhe pianino, kam edhe gitarë. Për fatë mirë dhe familjen e kam muzikantës të ashti. Djali im e ha dule që dua shumë, kam baruar dhe më tonë fakultetin e muzikës dhe degën e gitarës, tash është master, edhe punu si profesor në shkollën e gitarës. Vajza që është në klasën e 7, është në piano klasën e 5, shkollë muzikës, edhe këndon, ju keni pas tasë edhe festival me pa vajzën time të Oliveri. Edhe djali i dytë ka qenë pianist, po e kalon, tash është bo një po thuaj se miret me punë, me Amerikanë punon, ashtu quhet ajo call center që shet produktet e bankave që janë amerikane. Mi po vajzat dhe djali janë profesion muzikë, edhe shoqja ime di me këndu kur jemi shtu, se ne në raves shpesh përdorim në herë ka pak venën, edhe aty ku është vera ku që ka dhe dudhi, ka dhe muzikë. Pa tjetër. Më thënë, unë e kam pasion këtë muzikën, por unë përveç që kam shkollën e gitarës, unë e kam në festivale që i punoj me pasion.
Festivali ndërkombëtar i gitarës Viola Guitar është si vjetë është i 13 me radhë. Kemi pas gitaristë nga gjithë bota. Për shembull, kemi pasur nga Rusia që s'ka njohur Kosovën ala, kemi pasur nga Anglia, ka Gjermania, Austria, Franca të me radhë. Dhe për mua ky festival ndërkombëtar më ka hapur një derë, një detale shumë të madhe. Që kur shkoj diku në Evropë e kam çdo kund nga një kolegë që mund ta shohë që nuk është shqiptar, por që është ndërkombëtar. Edhe këtu në festivalin ton vinë gitaristë që janë profesionistë, që janë profesorë, është më radhë. Shfrytëzojmë rastin tash të flasim edhe për këngën tuaj të fundit, me një videoklip shumë të bukur. Faleminderit shumë për komplimente. Videoklipi është punuar me një përkushtim të veçantë. Duam të dim detaje për publikun, arsyet. Unë gjithë eksperiencë që kom pasë në televizionin MTV-s, në gjuhën shqipe, në RTK dhe në TVSH, kam kërkuar nga kameramanit gjej një fotografi të bukur që ka. Këtë këngë e kam gjetë me një libër që në ka dhuru një mike jone që jeton në Kanada, quhet Merita Kapegjiu Kadiri, e kemi mike familjare, dhe duke shikuar në shikimit parë më pëlqeu si tekst. Sepse poetja dhe këngëtari kanë një histori të veçantë në vetë. Aty mundet të reflektohen sfidat, historia aty, qysh ka ardhur në atë pozitë dhe qysh ka mujt me u inspiru për atë tekst. Përndryshe tematika e këngës nuk ka të bëjë lidhje me mua, është e poetës, unë e kam dashur tekstin me gështu në anë kompozitimin. Edhe gjithmonë teksti është i lidhur shumë ngushtë me muzikën. E kam krijuar atë stil që unë e posedoj, që më flen në zemër, se unë e përveç që kënoj balada, kënoj edhe muzikë që është pop, ishte me radhë dhe rock. Dhe merita e gjithë kësaj është orkestrimin edhe muzikën e ka bërë Rinori Komeri, që është një muzikant shumë i njohur në Prishtinë. Me ato bashkëpunojmë shumë dhe kur e ka orkestruar ai mund ka pëlqyer shumë. Po dal nga dale duke para se me fillu spotin jam kushtuar me disa kolegë që unë i kam në besim. Unë kam shumë kolegë të mirë që e dua dhe të mundojnë dhe vërtet shumica më kanë thonë që kjo është këngë që bëhet hit. Unë nuk them që bëhet hit i madh, po një farë hit i vogël do të bëhet. Dhe kjo është realizuar edhe në çështjen e nga aspekti teknik i spotit që ju keni pa, ndoshta. Unë kam kritikat të larta për këtë video spot, gjithmonë të them që ka dhe më mirë, por uroj që edhe juve si televizion t'ju pëlqej ky spot im që është i pari mas luftës. Mas luftës. Cili do të ishte një mesazh i shkurtër për të gjithë të rinjtë të cilët po na ndjekin në këto momente? Sa më shumë muzikë, me dëgju muzikë, me kriju muzikë, me e dashur shoqëria dhe familjen normalisht, dhe gjithmonë të mendohet me muzikë se muzika është jetë. Ajo është mendimi jam. Unë ju falenderoj zakonisht shumë që ndot kohë të ishit pjesë e emisionit tonë dhe që biseduam kaq bukur me një përmbledhje të shkurtër në fakt për gjithë historinë e jetës tënde, karrierën tënde e kështu me radhë. Por shpresoj që të takohemi sërish, sepse nuk po besoj që do të ndaloni vetëm me këtë këngë dhe po shpresoj që do të vazhdoni edhe më tutje. Unë dua dy emra të falenderoj këtu në televizion. Në rend parë falenderoj shumë mikun tim Omni Çaili që vërtet kemi qenë bashkëpunëtor shumë të mëdhej. Ai ka bërë shumë për televizion e juaj. Dhe kam këtu një kolegë që është në radio, Drejton Sulemani, që është një gitarist. Dhe normalisht që falenderoj juve që keni qenë vërtet në intervistë për mua shumë transparente, mirë, mund pyetën për çin shumë. Edhe uroj që të kemi bashkëpunime, besoj që të tjerat. Patjetër. Do t'ju ftojmë edhe në festivalet që kemi në vazhdimsi. Patjetër, me kënaqësi më të madhe. I falenderoj shumë edhe një herë dhe shpresoj të takohemi së shpejti me gjëra të bukura dhe të reja. Të dashur miq, kjo ishte sa i përket bisedës, neve tani do të shkëputemi për disa minuta dhe do të rikthehemi sërish në studio.